nuk mund të kemi ndonjë shpresë se kjo qeveri dhe se ky kryeministër do të i thrasin mendjes, do të i kthehen racionalitetit dhe do të mundohen që vërtet të krijojnë një ambient politik në të cilin mund gjinden edhe gjuhe përbashkët për tema transishme, sepse kjo tashmë është dëshmuar se nuk ka ndodhur e nuk do të ndodhë dhe është besimi ynë pas shqyrtimit të krejt kësaj trajektore politike të Albin Kurtit si pushtetar dhe si kryeministër, që vazhdimi i qeverisës së tij është e dëmshëm për Kosovën. Andaj, në mbledhjen e fundit Këshilli Drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës me Trako Rrik, kemi diskutuar gjëre gjatë dhe kemi miratuar një deklaratë politike që është qëndrimi politik, e përmes cilit kemi marrën njësër vendimesh për një qasje të re, në mezën e cilave kemi shkputur dhe komunikimin zyrtar dhe me kryeministrin dhe me presidentin e vendit. Me presidentin dhe me kryeministrin. Po, nuk do të keni asnjë komunikim. Jo, komunikim zyrtar nuk do të kemi përveç për diskutuar për një marrëveshje potenciale politike për të shpallur datën e zgjedhjeve. Po ashtu kemi kërkuar dhe kemi dhënë mundësi zotit Kurti që duke njohur karakterin e tij edhe autoritar dhe egocentrik, që mos t'jap dorëheqje, por që të dorëzohemi kështu bashkërisht si kuvend. Por shikoni edhe mënyrën se si ta ketë më të lehtë. Mandatet tona, por realisht unë besoj që më e rëndësishme sot është që të arrihet qëllimi për ta rikthyer mandatin të qytetari e për të parë se çka mendojnë qytetar për këtë qeverisje, çka mendojnë për alternativa ndaj kësaj qeverisje që vjen nga opozita. Edhe kam besuar dhe besoj që mënyra më e mirë dhe që do të jepte një mesazh politik është shpërndarja e kësaj legislature, pra shpërndarja para kohë e kuvendit Kosovës, që pastaj do t'i hapte mundësi mbajtjes së parakohshme të zgjedhjeve, që unë besoj që është e domosdoshme që të mbahen gjatë këtij viti. Ka shumë arsye pse duhet të rikthehemi tek kutitë e votimit, tek vullneti qytetar. Kjo është një qeveri që ka legitimitetin e vet, ka marrur mbi 50% votave, por i ka fituar ato vota me një platformë këtë tjetër, duke premtuar punë dhe drejtësi. Sot, fatkeqësisht, s'ka rritur që të përmbush ato premtime e ato zotime. Sot nuk ka punë më shumë Kosovë, ka punë në Gjermani, atje janë punësu qytetarët e Kosovës, mbi 120.000 sosh që e kanë lëshuar vendin gjatë qeverisës së zotit Kurti, nuk ka më shumë drejtësi, përkundrazi, ka pasiguri juridike edhe për qytetarët, edhe për individet, edhe për personat juridike, edhe për bizneset, edhe për gjithë. Nuk ka arritur të realizoj as ato premtimet kryesore, si që është vetingu, për shambull, për kundur faktit që jam bërë më shumë se një vetë që unë personalisht e kam ftu kryeministrin dhe ja kam ofru mbështetjen, votat e Partisë Demokratike të Kosovës për të bërë ndryshimet kushtetuese për vetingu dhe ai s'ka marrë ndonjë veprim, ndërsa nuk ka fituar për ta dërgu Kosovën në kursin e konfrontimit me gjithë botën, pra me perëndimin dhe me aleatët euroatlantik, nuk ka fituar në një platformë që do thoshte se